E lajmëruat guri kopacen apo jo? Po jeni vetë ti? Po pse ka takimeshësh? Unë për ikën kapaku kokës që do takohet kjo. Ju lutem shumë, ç'është kjo lloj gjuhe? Moj po ti nuk e shikon ti po u çam në përgadhe? Fal më mendjes. E po nuk është detyra juaj më duket që tipni në majtë të gardeve. Këtë detyrë na ka dhënë komanda. Ai di komanda. I pa edukat. Cura, s'më ke burgu. Shpejt, shpejt. Burgu, shpejt. Pesh, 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 pesh! Qarë bat? Dhe që bëhet? Aso, vitë, asë ti nuk dike. Dhe për jashtë? Ha? Dhe. Hajt! Një minutë, ku të vete? Po, i ko, ku të duash, që unë e ti se këto veshtu ja! Kam ku shkoj? Po, unë të diku, ku të vete për... Apo, zgo, dito, apo, liv! I në kërë të të mëtë, më të të rëtë për të rëdhunë! I në që pasë! I në kërë të të mëtë! I në kërë! I në kërë! I në kërë! I në kërë! Dhe në që përë! Esë! Kusë më më i kërë përë më! Guri, po vinë të gjithë me? Zdi gjithë më të të bëja të ndërë. Guri! Ore, që e përët këtu më vasë, s'po marrë veç gjë? Asun? Asun? Asun, po ti? Ore, zoti policë, po ku se dini ju, si do të dim ne? Zoti policë, po juve përse nuk veproni gjanëm? Pa urdhë nga lartë, të me jatë në urdhër mu, e di që përjepër, hatërbi! Ja këtu t'i afrohemi një qytetari. Qëra me ndoni për gjëndjen? Për mendimin tim ka ikur në njeri papaguar dhe këta e ndjekin. Pra, qytetari akuzon drejt për drejt firmat piramidale. Unë e thash këte? Pikërisht jo. Edhe qështë e vërteta kemi kohë që nuk kemi bërë zbor? Pra, qytetari akuzon drejt për drejt qeverin. Qytetari? Nga fshatar. Pra, qytetari fshatar akuzon dhe njëherë drejt për drejt qeverin. Ikin të tjerë të papaguar dhe kërkojnë logari muar. Ikim. Ku të ikim? Hili vetëm, ku të vini? Nuk e shikoni se që bëhet. Aman, guri ikim, ata të mi do t'jenë bërmera, këtë lutem ikim. Nasë mënyrë, pa mos u largonë ata që në gjera tje, s'kemi ku ikim. Aman, o guri sa frika cak që i dalim nga nga tjetër. Ju ikni, pa unë nuk më bajtë përgjesi për ju. Ikim. Hape. Hape.
sens. Rina, Rina, e mami, hajde. Brama, po ku ishe moj qupë? Gjerim, Rina është. Po ti ku ishe me qupë e babajtë? Për vërtet janë të? Jo, për Bernanti. Dere atë të në azua. Po ta njëra një prejtë mërtaj këtë nga mëta tjetër. Në, mirë. Të derë pa kemë, dhe? Po ku ishe me po që të tatë zbrata ka një katoni kokë për në derë? Në siguri ke qenë ka i bandilit. E më mirë, mjaftë. Ku që të liroj? Nuk e di su marrë vesh. Shpërthyre në gjithë shka. U apë në bugjëta? Po pra. Në kujti. Ku shkëm? Tate? Ullu më i se hapun. Ku shësht? Ku shësht? Shaba, shaba! Sabja, babi! A du një municion? Qëna duhet municion, Shaba? Po kanë shërmu ata! Kush? Po ata, mërë! Këta! Ne, ju, unë! Po ku ta di unë? Unë di se ashtu u ba nami. Qyqa? A do në armë, dinamit. Fysh, dinamit! Ne kemi balkonin plot me fishek. O, Sabe! Eva! Ika unë. Ku? Është për të magazina mjellit. Qyqa? Qfar mjellit? Ku? Italian! Aty ku kam përnu para i vitit. Hajde! Kik. Mas më thuj se s'thash! Ika, më dhe që ka nëthë? Ajo së është ti! O t'kam thënë mos lëviz mërë baba, urdra... Dhe hajde shpejtë, mo shpejtë! Dhe të më bajzë! Po. Kje qenë mamaja, more, guri, sa më kishë marë mali. Polere, mora të fa goce në hëngre. Po, mama. Po të përna të hamë se ka ardhjali. Mama, po shfar kema atë ti? Polere e ka zanata i. Këti? Aaaa, 12 i bje, për herë këti. Nuk e shikon se që betë ati, hataja. Ja, erdha. Ullë të këshin. E po, gëzuar. Gëzuar të këshin. Gëzuar. Mirë se më erdhe. La Marina ha sbarcato poi. Qëve? Senti truppe a Porto Palermo, tra Valona e Saranda. Nella notte reparti di fanteria appoggiate già carri armati sono entrati ad Algiro Castro. La Marina ha sbarcato poi consistenti truppe a Porto Palermo, tra Valona e Saranda. Vieni. Vieni fa goti tu. Vieni. Hajde gëzo, mami. Mi sare për gëzime të mira e kështu mbledhje. Hajde gëzo. Ike na burgu veta, po të thonë leje, hm? Po qëtëso, papa qëtëso. As ka miku, as më liruan. Po si ndodhi? Shtë të them. U ba një rëmuje madhe, se mërë të veshë i pari të dytin. U shkatruaj që shka. Po policia, nuk veproje? Ata më duke se kishin urdhër vetëm të shihnin. Mos të ndiqin një tyore. Atje të gjithë ndiqin njeri tjetrin. Po policët, më policët. Policët. Edhe ata ndisht një njëri tjetrin. Jo, more. E kupton që beta shi? Hmm? Kupton që beta anithem? Besoj se, jo. Sa ta marrë vesh kjo, bënami. Kryemi dhe a
kthimi edhe një herë traditës të mu. E? Si thoni? E, mirë. Haj, me një gota, u mura. Gëzuar, gëzuar dhe. E, mirë, më shtu nëse. Edhe të bësh 100 vjeç. E, huha. Kështu se që ka një sultan, nuk i kaloj asa 60-at. Ate gëzuar. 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 Kemi Roza, dhe lufta në udesh në nërshë. Lere, lere. Lere, lere. Pupu, pu, që në gjithë. Apo s'kom bushin unë. Pupu, pu. Lufta në dytë e duru i shkreti, me sukses e kaloj. Po, këtët e tretën. Pupu, pu. Sa në gjën një bomb tërpjet, rrrr, shko të poshtë. Në të vërtet. Vëdiq, gjithë ditën me du nga vasë. S'ke fajnë. Ujni e, ti ke një, po në që kam dy thua. E di, mi t'ke që në di. Kam vjerën, sa për një qintë. E di, që më thua. Ujni e, se s'të kam pyetur, që ka bërë bushin luft, mëj? Të shi, a i nuk ka bërë në gjotë malën luft, ja. Po ka qenë këngtar. A, këna bukur fart. E, ka zonin, bilbil. Këna që shkure në gjotë. Më qafsh, ua, ajde bushi, bilbil arte, bilbil poshte. Risku im. Zotin halla. Ka që luft. Halla. Teti, mere Romarion, hajde i shpi, se do të marim topin. Du top për vërteti unë, o! Po për vërteti e kemi, o bus. O shabe, po topi që duhet. E kam për vetë mushje, për vetë mërotje. Faleminderit. Çfarë dëshironi tjetër? Jo, për qeftuj, për qeftuj. Po mirë. Azi, azi, do ikim tani. Jo, na sill edhe nga një birë tjetër. Po ç'është kjo birë tjetër, ne do çoheshim tani guri. Jo, s'ka gjë. E pim dhe nga një tjetër. Na sill dhe nga një tjetër. O zotë sa e kisha pritur këtë qast, të takoheshim bashkë. Edhe unë, shumë kisha menduar për këtë qast, por të them të drejtën, kështu nuk kisha menduar kur. Gëzuar. Lutëm shumë lere, lere mos e shikonë në syse. Janë disa tipa këta që po t'u qepën, së të shqepën. Janë apur ta klume dhe menkë që po të pish një dopjo, të japin tre. Klub, klub piramid. A të mene vesit, kush pi, kush paguan. Gjithu? Interesant. Qenë nga të parë, ma tosur? Jënë tri më dinja.
Urdroni edhe dy birat e tjera. Faleminderit. Tani ju lutem mundësisht paguani se do të mbyllim lokalin. Na vjen policia. Patjetër. Sa bëni lutem? Tani keni dy të parat, edhe dy të dytë. 360 lekë. Nuk kam kusur, po. Urdra, meni këto në vend kusurit. Po mbajni, pini një kafe. Faleminderit. Edhe mirëardhje. Se diu më bërë? E... Mua... Ua, më ka gjithu demokracia... Tape! Qoti, qoti. Marim një taksi, se që kam i fri. Bjerë nga përës, bjerë të kam kutim. Kej një cigare. Nuk kam, ja. Ha? Nuk kam. Ma ke borqë. Të djallës ke për ta marrë dhe pikë. Urdo? Po flie, po për. Qikur ka yrë në burkë? Aksident me makinë ishte, mos e bëni kaq tragjike. Shokët e bukur i morën makinën edhe angjecën aty. Mos më bëj të zi këtu! Qyqe, qyqe. Hajde dhe gjo botën tani. I adhan do thonë se i mbeti në derë. Ate e ka menduar shdo natë. Ate nuk do ta marrë dhe pikë. Ashtu? E po mbajeni mund të mirë, pra baba. Në qovë se unë nuk martoj me gurin, mos u habisni kur t'ja japë dyher vetës, bam, bam, edhe u pa jeta ime, baba. U pa jeta ime, mama. Bushi, u pa jeta ime, bushi. Inshallah shkoa mirë nesër. Qyqa, qyqa, kjo vajzë, me këte kokë që ka kjo e bënë. Hu, sa erthoni u këshu, do ishe shuar gjysë me botës. E, po kur thonja unë dikur, do vras vetën, do vras vetën, s'kishi marë më atëhere, kurse sot i kanë të gjitha kushtet për ta vrarë vetën. Armët dhe municionet nuk janë lodra për fëmijet. Bile, bile, ka mundësi të zjetët e armën, po dresha. Pistoletët të, kalashnikov, murta e qa në duam. O, zemra mami, qetëso, o, gjani mami, qetëso. E, diqki, hajde ta shbuk njerë, pas taj flasim. Një loj është, si të hasit të mosa, unë e ka vendosur, bam, bam, dy erë vetës edhe... Nuk ka nevoj për dy erë, edhe njërë, po jam mate vetës mirë, e se vete ka fotë. Në më që më qmendi kjo vajzë, më qmendi fajë, që pandin ti, se do vazhdoj shumë kjo gjendje, do vikoj që shtiti do bet shtit, edhe burgu do bet burgu. E qaj pasaj? E pasaj, a i do futet të burgë, ti do mbetesh me fëmi, ku do mbetesh pasaj, eh? Po dhe gjoj e babi me zemër se për të mirën të ndeka. Po bre, të ndajmë nga guri, eh? Kjo është dhe mirë ime, kështu me ndonë ju. Në që ose e të dohet vërtet, dhe ta për njërë burgun, pas taj shkoni ku të toni. Po si u shkoka në burg, quf, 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 si shkoka vet njëri u në burg. Po për deri sa ti e gachme të eqesh vetës dyjerë bam, bam, a i pëse mos e bëj njëherë burgu që ka? Ta marë më shpirt, kjo është edhe sigur prove për ju të dy. Fike një dritën se nuk ju dërojtot, më nëzit jetën!
O shabe! O shabe! Dil një cik të dil! Shabano! O shabano! Qa ka nolë? Qa ka nolë? Po shif me qunë i apteti! Ka morë shenjë në në tijën! O teti! Teti! Deputet! Po e në në tijën mërdjallë! Gjenjë një objekt tjetër! Një të qëndrushëm! A, mos dvike që shabë, po fmi më të lastumë se kënë nuk kam pa. Pum. Do të qarmatos, se nëryshe do të fusë në shërë me dy njanë. Po s'ka lezet e prakshu, kontroloni që i kalamojt kontroloni. Që të bësh? Eshtë në djali pleqëris. Dëgjuar askujt. Asu nuk dua që ti të dorëzosh. Po edhe ata i kanë prindër, nuk u aprish dot. Rina, më fal. Po ti kundërshtove apo? Po ti e di unë sa erzihet emri yt, bam dy herë dhe u nxiva jetën dhe atyre. Po më po. Po me fjalë bëjnë të gjithë, po hajde bëjmë vepra këtu. Guri. Ti nuk do të dorëzosh? Rina, ti nuk oh. Frika tak. Oh. Rina! Rina! Po pritë merem i vesh njerë! Ska nevoj, i mora vesh të gjitha. Je një frika tak edhe asgjë më tepër. Mori fund gjithçka. Mori baba Inës në telefon. Kështu mundu ma zëri. Edhe? Qëfar tha? Tha që të mos e takoshme, se për ndryshe... bëri presion. E di. Po ky qënë ka bekone baba qërë, mos më nëmë. Se, për deri sa vajzë, është dakord, qëka e? Puna është se është dakord, asa jo, mama. Po? A me mërë e madhe, se unë bishtë amboli për gjithë përra, vajzë a plotë sa të duash. Sigurisht, vajzë a ka sa duash, po ti e di që unë vdes për atë. Asë gjithë po kuptoj. Prindrit e vajzës duan që unë të bëj burgun. Do më thënë, unë të shkoj dhe të dorëzojnë vetë. Që shkylla? Të shqyqyr që dole? E po, shko bisedo me tamë, mama. Hajmë bushi mendjen. Edhe me ke që është të një janë të gjithë të armatosur edhe zbëndo të lojra. Pa të ishte kohë tjetër. Erëm, beri edhe, hajde të mja tjetër. Ti ishte kohë tjetër. E di një unë zbënja, po. Leqe. Qëfar do bëja unë? Unë do t'isha në burg. Vërtet. Qëtër slëk, mërë djerë. Ja. Kam Terezi. Nuse! O nuse! Kur të rëmë, baba? Ky bandili, në 4-3 banon ky? A po, aty për balë janë. Qenë nga armatorës edhe ata? Duan të nga trembin. Ah, po si. Ata nga ka në gryk të pushkës, ndërsa ne si i thonë fjallës i kemi në gryk të topit. Oh, për në shkemi top. Ah, ka shaba sa të duash, mos u bëjmë. Ka të kalibrit të madhë që të ubijem edhe... Mos u frikstani. Ata s'mbajnë kur armë. Si më s'mbajnë. Po atë që kanë, moj? Êshtë fagot. Qa është? Fagot. Që ka armë kot. Neve... Kër luftuam me Gjermanin, nuk e kishim këtë armë. Po nuk është armë, më bushi. Është vegër muzikare. Po, fol më qupë se në ngrive gjakun, fol. Po, është qërimi, mërë baba, qërimi. Po, fshiva, unë të baba zhvesh. Unë të që, baba.
Ma kështë thënë për para. Ta shimë bërra ma punë. Hajde, hajde. Baba në droga për dirën. Droga, baba, baba, baba. Hajde, hajde. Kushi? Shaba, shaba! Shaba, bërë? Ta sova, fejsin. Ti e di, edhe tre dit buka. Kushtu thonë ata? Më po kusha ta se dhe tërbove, gjanë? A, qërim. Ti e di që më gjithmonë jam marrë me fornizimin. Për tjera, këte im hinë, këte im dalin. 500 njëge gekinë. Ne të kja pare, di këtë shirë. Nuk është problem paret. Arancija që ti jemi gjallë. Qërim, ashtë ko luftet. Tani je, tani si je. Më pa, ta dim që kush është armiku, nuk e kam problem. Mi po kështu. O më bëhaj vetën o baba hikë të li. Hikë o ndro, baba hikë ndro. Hikë o ndro që. Luftën e dytë botërore e përballoi shumë me sukses. Po këtë luftën e tretë... Po se përballon do të fare, fare, fare... Fare, qanë se përballon fare. Qërim, po shkujta hejtë tokë në balkonën. Jo, unë ka fillur të ishin nga një të gjithë armëtime që kam. Iqë. Ika. Iqë. Shabë, unë e topit. Je për dojnë fakiri më mirë. Ka dërguar babi, se ka nënja dy tezet e mami. Ta ke nja tri granata borë, se ti kthej nesër mëngjes. Po ku mbaj granata unë? Po mos e ti sill babi nesër mëngjes. Kam ca brek ushtash mbi prurin kunati. Pyet njëherë babin mbasi u ndihmoj. E po kjo nuk është parë dhe nuk është dëgjuar më njerë. Më e kjo mërë vesh, për është do të bëjmë. Unë për vetën ti me jam qakorduar fare. Unë mendoj të flemë. Ja, mendoj të zgjidhim. Po si të zgjidhim, a i në burk në ushko se nuk është budala. A i vajsa nuk e i dorë. Familje ka vënur klimatu. Si të zhjidhin e... Atere? Po, unë them të flemë. Nesër, ditë ere, kësë vetëri. Ti të shkatron erëvat me këtë qëtësin të ndë. Dono se ti qenë. Muqa. Fli. Fli se zbardhe, po fli. Po baba e ku është? Muqo! Lartje! Lartje! Këtu, këtu!
Dili, mo dili. Mos keni frik. Ishte qori. Pse, edhe me qore pleksër? Jo, mo jo. Ash plumbi qori. Ta vjen nga se pret. E po mirë. Kam një zgjidhje, po ç'të të them. Mo po bëj çfarë të duash vetëm lëm të flamën. Sigur. Të bësh burgun ti. Të hi shti në vend të çunit. Të bëj un burg që s'kam për asgjë. Hajde, zgjidhja, hajde. Lëm të fle për koktët. Ja, këtë t'i e bën për çunin, se t'i e di se në që qëndje ndodhet. Me t'a unë, e? Shkoja unë t'a bëje, po jam grua që mos qofshe. Po bota me, njerëzit që ato thonë. Roto, mos kime e lak fare. Do t'i themi që do t'shko jashtetit dhe kështu mbillet goja njerëzve. Ashtu thot i, ju mbillet goja njerëzve jasht, e t'a unë brënda. Ajde, zgjidhja, ajde. Lem të fle për kokë të ndë, ama. Dimë, Rexhani, zënepës që sakrifica e madhe. Për pa me ndo për qunin. Po sikur të pësoj gjë ku do të mbyte mine. Atë ke qenë zënepja. A si thua. Ha? Ama. Ti s'po më thua shko për pushi. Po më thua shko në burë. E po mirë, për fëmin të ndë e bënë. A si thua. Lem të fle, ama. Për kokte, e rritash. Mendoj, mendoj, mendoj. Në ata e gjatësh. Mirë, ti në qovë se nuk e ndjerë, mos e bëj. Unë e ndjerë, po se si me vjen shuna brenda një zëllë e këtu. Mirë, mendoj, mendoj. Po që të mendoj, me? A i e mërë tjetër. Unë e mërë tjetër. Po se dhe moshë ndryshonë. Ligja, regullën pasaportën të ndë. Regullën pasaportën të ndë. Këshu bëjnë të gjithë njerëzë që dalin jashtëritë, edhe su ka hyrë gjëmë dë këmë. E, po për jashtë, se për brenda. E haunës. A, po fëmija ta futë, ka kokën mu në vërë të halje, sa futë. Muqa. Aunë. Muqa. Mi jep një asperisën marovë. Se ne pjenë. Qa?
Do me thën ti? Hë? E vërtet? Qa ka ndodhë se s'po marrë vesh asgjë? Ti ke një babaj që se ka njeri. Pse? Qa ka ndodhër babajt? Baba? Se kam ditur që babaj ju të shka i trim. Babi, mu qua, do të shkoj në burg në vendin tënd. Vërtet? Mama? Eja, mu qua, eja. Vërtet? Baba? Vërtet? Po, në fund të fundit, burgu për burrat. Do me thënë, ti e ke mbledhur mendjen, eh? Do të mbledh, s'kam që të bëj. Top! E? Top, ore, top. Top. Oh! Do të që mëndet rinë në më Po, pse për dhe mërën ka të shpejt, Gjane? Do me thënë, top, a? A top, ore, top. Alo? Nordra. Imoral. Kush ishte të bëjë? Çdo luft fillon nga ndërlidhja. Po. E po mbaje vetëm pa pa bëu kur. Hajde, hajde, hajde. Babi Muço vendosi të bëj burgu në vënd të gurit. Po! Qa, qëfar kanë këta që gëzojnë këshuni? Kush mja i quni? Po! Po për cilë tjatin për në burg. Në burg? Emi në burg! Mirëdita, Shabe. Mirëdita. Si jemi? Mirë. Guri është një si të them. E njefe dhe babaj. Desha të falsifikoj një pasaport. Ç'është problem? E kam për babajn. Babajn? Ku do në të shkoj? Në fakt, ai do të shkoj në burg. Burg? Në burg do të shkoj, Shabe. Me thënë drejtën, Shabani ka ba pasaporta për medal jashtë, po për mërën. Mi gjitha të jam mjeshtërën. Ju e dini, mazlumin e Bejkiqo, Brahimin e kam bërë sotir? Aman, të lutem, paguajmë sa të duash, vetëm na e bësh. Mor që dhëtë paguni nuk është problem, po pasaport në a keni me vete? Po, këtu e kam. Urdhroni. Ditë në mirë.
Alo? Familia Kopaqe? Po. Qeri imi jam, baba Inës. Që kemi? Mirë, falenderit. Ju si jeni mirë? Falenderit. Ju kujtova për punë atyre parave. Parat? Dëgjon, të më falësh, po unë nuk kam asnjë kokë leku. Ato që kisha i lash në do firma të rëndzake që... Si shumë kërkesa pasën të? Dëgjo, Krusha, ja, të lutem. Kemi bërë një marveshje bashkë. Ju të vajzës do të paguani parat. Ne të djali do të bëjmë burgun. Kështu e la, falë tani. Të them për drejtën, ndodhem pak si bosh. Po ne bëjmë sakrificë më të madhe. Se unë heqë muqën nga krevati dhe heqën në burg. Të lutem tani. Kur do të nisesh? Kur do të nisesh? Po, nesër është e djelë. Ta bëjmë pushi. Nisem i të hanë, e fillojnë me mba, ja vere. Pas nesër, si të zemra jote. Pas nesër! Unë themë më qënë, miro pafshin. S'ma merë mandja që do në qëthin tullë, e? Jo, reç ne, asë mu se qaj kokën fare për këtë punë. Leri edhe të gjata po deshe. Ashtë. Na, mbaro vetër. Harina, ç'kemi? Ja, po bëhemi gati t'nisemi. Guri, kur do t'akohemi? Sa të sistemoj babaj në burke dhe Eva? Dëgjo, zemra, gjeni ndo një vëndësa ma afer edhe ajde shpejt, mirë? Po. Guri, me jep një të puthur. Ka shpake? Hik tani, se të tjera t'jam bas dite. Hajde, lere një plaqë puqet se në bajt i vonë. O, muqua, jemi tërpruar me ju. Jemi tërpruar, por kemi marrë shumë vonë se nuk rinim pa u apir kafenja. Përse? Po për gurin, pra. Për ku kështu? Do të përcjellim muqën jashtetit. Muqua jashtetit, e? O, sa mirë, o, muqua, të kam zili për ndër, lumë si ti. Nuk rjetë me këtu, muqua, nuk rjetë. E shikon, eshti menë që muqua, di që benaj. E po, në fund të fundit... Miru pafshin. Rrugën barë, muqo, rrugën barë. Miru pafshin. Më pas në këshu, abe. Baba, më duke të sikur e ke marrë me frikë burgut. Jo. Po. Me që kam për e rëtë parë se si më vjem kështu dhe së... Dëgjo mua, fillimi është pak i vështirë, po pas taj mësojsh edhe së të betë të dalësh. Ka ndo një që më hajt mua beti ati, se dhe vetëm kështu. Oh, uha, sa të duash edhe si ti duash, do për shembul shërë, i ke pronto të gjithë. Du, që shku shërë? Jo, nuk ka mosh për shërë këj. Do të si vetë mi, do të duan të gjithë. Bje fjala, moj mama, bje fjala. Unë shërë s'kam bërë, ku kam që njeri të pëshërë të një. Pa fatë të them të drejten, edhe unë mua në fillim 7 në shkonin. Por me kalimin e kohës, jam mora të orën. A ti kështë tipa shumë të lezeshë, vëma. Kishte njerës që deshin të flinin me dritë të fikur. Kishte të tjerë që deshin të flinin me dritë ndezur. Këtu, pëlciste galata edhe kërciste këpuca. Të sharat ishin nga më të larmishme. Jo si në parlament, po aty avë. Nërsa, ditë në nëzme, ata që kishin fjetur me dritë të fikur e ndiznin. Nërsa, ata që kishin fjetur me dritë ndezur e fiknin. Ti ke një të me të madhe se nuk e mbaruar ushtrin. Por në qofë se do kishë mbaruar ushtrin, do të kaloj e fare kolaj. Dëgjë mua. E, ma zire se ke shkuar ushtar. Zire se ke shkuar.
Do shkoj. Do shkoj, do shkoj. Me qef të madhë vetëm. Mosu mërzit. Pere me qef, eh? Në fundë të fundit, bor ish bor. Kur, si të kam dashur më shumë se sa sot? Ta dje që do e ka qu, do kisha hyrë më parë në burë. Eja, Muqo, eja! Më mirë vonë se kur, baba. Së përshon njeri këtu unë? Pa thirë njëherë? Oroj! Thirë fort, mërë fort, fort se! Oroje! Pa thirë mërë kështë... Oroje! Oroje! A, vërëm! E di si ish puna? Ha. Unë jam arratisur nga burgu. Dhe erda të dorëzojmë vetë. Dhe pastaj? Po, i plocoj të tëra kushtet. Ja dhe letër njoftimi. Robat i ka mamre vete. Ja. Besoj se do më pranoni. I plocojmë ju, pas i plocojmë neve. Ne. Pse? Të brënda ishtë të shkatruaj gjithka. Sa që në e vogë, gjyqë njeri në e ka marë pengë, dy batanije në, to dy batanije e kanë për vetëm, pa po të ishin kushtet e më parshme, së diskutoj që do vini tërë me vratë. Oh. Pa ta qaja në ti. Pa po dhe këtu me hatër ju. Mm. Ata janë këtu, të pastore dhe kanë zënja dy qeli. Pa shumë të sjellshëm, shumë të edukuar. Më për së në kanë prekur në qikë me dorë. Do me thënë ju, nuk donit në pranoni. Ore, unë njerës duha se kam gëllu si peshku pa ujë këto. Unë e baratimin. Ky zdo. Tani, ky po ju dorëzohet? Ju nuk e pranoni. Qudi? E pa nuk e bëjdo të mëzdojnë se duhet urdhë nga lartë. O zdoti polis, ne me njerës të thjeshtë. Kredi s'kemi. Na i bëjnë këtë dherë të lutë. Ha, ata të është problemë edhe juve. Ju doni të reguloni punën tuaj dhe të më prishin punë mua, ha? Jëti me Pa e ikni se nuk më komprometoni do të moj hik. Sna eci, se pranuan. Qa të bëju një vafri? Pa po shqy që ishte kjo prezence, ti zdo në besoj e fara. Ure të besojmë, si së të besojmë. Po si do bëjmë tani? Duhet të lëvizim të gjitha gurët, ku janë dhe ku si janë. Ui! Qa tërë si me nene? Hmm? Po... Po sa pa fatë është kënjë njeri, mërë aman? Po tani? Hmm? Frikë dhe nxjerrin justifikime. Ata nuk e kanë pranuar, baba. U t'i thoti mua? Sikur si njohë cilët janë ata. Ata kur dhe thënë një pulë, thresin gjithë lagjen. O lagje, ecë t'a thënë një pulë, o lagje, ecë t'a thënë një pulë. I ke thënë ndonjë pulë ti? Pusha! Dhe gjëtja, që duhe ndimuar, duhe ndimuar. Me se duhe ndimoj? Po ku duhe i paret? Apo ti pjellë? As ata s'paguajnë, ma ka thënë 100 herë. Yeah! Që kanë kompratë së mëdhenjat, eh? Po si duhe t'abim burgën, qyla?
prapi një tja vaz. E kemi thonë, para në takon t'i paguajmë ne. Para s'kam edhe pik. Ashtu, o? Dhe proni si të doni, ju e dini shumë mirë. Unë o martoj me gurin, o bam bam dy herë dhe o pa jeta ime. Dhe gjë qëri, po zbregje për qupën, edhe unë nja dy herë bam bam vetës time dhe pshht, se në qupën vetë unë. Dili, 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 edhe unë, po su hap koha, bam, bam edhe unë. Po prita, baba, prita. Po prita të kris pushkave, pas të eshkë ndrau. Unë nuk jam marrë do njërë me këto punë, po të të aprovojmë. Po, se mos jam marrë unë. Ma ka rekomenduar njerë që punon në komisariatin këtu afrë. Qa punë bënë? Po si punë shefi, thonë. Ja këtu. Ta kërkojmë në klubi këtu afrë. Si duash, ti e di. Më falë, Mili. Kërkojmë një shef policie. Ja, kur. Zoti Latif, më ka rekomenduar Shaba për të kjo. Shaba? Dhe më bani një në terë. Komarja sili dy konjakë. Ne, jo, jo, se nuk e pi. Në faktaj nuk pi. Një, një. E, vje. Shekë një hodhë. Problemi që ndronë këshu, Zoti Latif, këte kam një këtë ngushët, dhe më thëmë kam krushkë. Po kam shumë qefë që ta futësh në burkë. Si? Jesi të bëjnë lutje me dalë prej burgut, ti ke qëtë me futë burg? Po sot të gjithë janë jashtë. Merit është kush futet brenda, Zoti Latif. Në shkemi edhe përvoj për këtë. Oj. Po kjashtë me shke lizit me dykom. E. Dokumentat i kënë rego? Dokument? Asë kjo bëhet fjallë farë për dokumentat. Zarfin shapsë. Zra? Zarfin shapsë. E, zarfin. Dokumenta në rrëgjë, he? Ti me zarfja, marrën kja punë. Nuk ka marrua vetë. Ashtu e ka natyrën. Mi gëzuar, Zoti Latif. Jo. Në punë të fundit, njeri u njerë rëndes. Zuar, dhe burkë të mbarë. Mbarë paqë, në të tila gëzime, ta është problemë. Kjo dhe të mirë. Zemra, do me thënë me suksesë? Po, po, isha vetë aty. Pra noe, po të mos ishte baba im në këtë mes, yta do ishte jashtë akoma, apo jo? E di, edhe ja u dim për nderë. Mirë mbërë, ma. Për mendimin tim, kosta e filoni. Për 10 minuta filoni, gjendja e zakonshme. Bërë një si të dalë, ba. Vini nga e policia. Po. Për shëna e shqipur në brapa kjo njeri në aman, eh? Ikim guri. Iko pilja. Ja dhe shtari. Që kur ke harë për ti këtu? S'kam fituar asë një loj. Dhe po që pa i kam unë?
Ti e loshu keq. E, po të kesh pak më respekt për robën ushtarake. Fajn. Pritëm edhe fillojmë nga e para. Fillove prap ti? Po ti, pëse ndjetë të tërslët? Ole, qështë e zhurë më të më? Pa në lullet meshe, kemi fitë gjumë. Na falë, kë e ka falë? Për ndërë familë nga qatë kohën. A shë ko që prishe qëtësim publike? Ajde të njëse kam për të lezuar diqka. Amnisti. Lirohen personat e poshtëm, personat e poshtë shënuar. Letuku, Cëmuku, Necuku, Se Cuku. Të gjithë këta janë liruar vetë, shikoj e mëritim poshtë. Nuk e ke. Po s'ka gjithë se mos e o vetëm. Ja t'kam ty, do lozim shan. Për kokë të fëmijëve, je shpirt njeri ju. Muqo, të kam sjell fagotin. Më ka të groja, të takoj qik? Të takoshe? Po, dhe re, brënda nuk të lëmë familjet për jashtëne. Shumë faleminderit. Faleminderit. Je i madh. Për kokë të nenës je i madh. Zërepe, hajde. Si e më si e më i grua. A je mirë. Një si shoku i. Si e një mirë. Mere. Faleminderit. Ropsh. Hajde. Ka filluar t'i pëlqej. Kam shtuar 2 kile. Ha, ha, gjom, jep i gojës. Dit për dit, i blejna 2 hamburger. I blej dhe fruta, po. Nuk mi ha, shejtani. Rëgjoj, shefin, se për të mirën të ndeka. Hape fagotin. Sa më kishte marrë malli? Që shkjo? Fagot. Ej, me keme le? Jo, re kam blerë. Po për lërë ato se kështu thëmë gjithë që kam blerë, po kur vjen punë në pastaj... Jo, ju betojemi që kemi blerë. Mirë, si do që tjetë, kur të vi koha për ta dorëzuar. Bani. Ti pse nuk të ashtë ta një është kështu? Si jam mirë. O, Mazlëm! Bo! Hajde! Jam njëse në erdhë. Se gjetëm. Pini nga e kave si në shpinë të bëjë. O, falem derit. Ordoni. Falem derit e gëzuar. Gëzuar e gjithë të mirat. Ej, për më rëdas ma ke? Jo. Zoti policë, ma respekt për vekle. A, me këtë vegëllë dalkani me humbjeve. Jo, Muqua e ka pasion, ka 20 vjetë që e studion. Dhe se ka mësuar akoma? Jo. Nëjse. O zveti orari. Muqo, kam një halë sot. Dualetë, ti ke shpi. Do ikshë? E. Ja ta pësë gruan. Këj polici ka një hap, e lem t'ikin në shpi sonde dhe rrim bashkë. Po si, s'ka problem fare. Mund t'ikish. Falemderit, qo. Lutem, të lutem. Të gjok t'o. Urdo. Në qovë se të bojsh qef t'a mon, të shkojsh ke qilja 7, se e kemi pastru vetën, e kemi bo na, te psi e kemi bo. He?
paskar, kush paskar, ke bushi, atë ti ke gjithë pes. Po të ke gjithë ke. Guri, kjo është bushi, shikoj. Ta i lezet që. Si e guri? Ske? Mire. Edhe kjo ma shalashe nga. Ku është da ju a? Nga ju. A i nga ne, ne nga ju. Bushi, këtu krisma, jo këtu? Jo, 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 këtu ra hajtë shumë. Hajtë, hajtë. O, kushkar, bushi, kushkar. Hajtë. O, kushkar, kushkar. O, kushkar, kushkar. O, kargo, se ke bushi vet, ke bushi vet. O, sa buri lezeqëm që ka bushi? O, nuk të thash. Zonja dhe zotëri, ju falemdhe shumë që këne ardhur në dasmën e djani tonë. Më në fund e arritëm këtë ditë që dasmën të bëjmë natën. Dhe vazhdimisht dasma tona janë bënë drekë. Për gëzi me varësa dhe këshu u ashtë përblefësha të një rëksinë. Ishte të rumbac, ishte i qoni vogël. E pa policia do të marë masët. Ti ndaloj këtë lodra.